Burg për jetë kërkon prokuroria Vlorës për Ridvan Zykajn, të rinjën që vrau 8 persona në fshatin Reculej të Selenicës, në ngjarje ndodhur në gusht të vitit 2018. Dosja e hetimeve është mbyllur dhe ka kaluar në gjykatën e Vlorës. Që nga momenti i arrestimit, 25-vjeçari Ridvan Zykaj vazhdon të qëndrojë i izoluar në ambientet e policisë së Vlorës, ku askush nuk ka shkuar për të atakuar. Pas ditën e 10 gushtit të vitit 2018 në fshatin Reculej të Selenicës, në atë kohë 24-vjeçari Ridvan Zykaj vrau 8 kushërit të tij. Pas masakrës ajo aratis, ndërsa në ndjekjen e ti u vun 500 forca policie të Reneas, Fonashe dhe Delta Force. Zykaj u vun e pranga në të gdhirë të 13 gushtit. Në fshatin e ti, ai njihet si person problematik. Armën e krimit tip Kalashnikov, Zykaj e ka pasur në banesën e ti edhe nga deklarimet në polici, ai është shprehur se arma ishte siguruar gjatë vitin 1997 dhe që nga ajo ko e mbante të fshehur në kasollën e baktive. Nga dëshmia e tij në polici, Zykaj është prerë se kreu aktin e rënd pasi njëra nga viktimat e kishte akuzuar për vjedhjet e disa pulave.